çfarë mesazhi do të jeni politikës së sot me shqiptare nga ky vend si është Kavaja? Mesazhi im është shumë i thjeshtë. Që politikanët duhet mendojnë më shumë për popullin, për vendin, për shqiptarët në tërësi, dhe sa të mendojnë për gjëra të tjera. Ku është defekti politikanëve pak a shumë? Po, unë kam deklaruar publikisht që ftesa jonë politike, në fatë keq, ka dështuar të 30 vjetë. Sepse 30 vjetë ne do të ishim ku për para. Po, qatë nuk në gjojmë. Edhe jo nuk punën se i një gjojmë, po punën se janë fakte, janë realisht, e tani bëjnë sigur s'ka ndodhë gjëfare. Sigurisht, tu përgjësi ka drejtësia, drejtësia ka këtë, dhe thënë që dirë që ka këtë drejtësia jonë, mjëdhë tani reformën drejtësi, po bëmë punën saja. Mjëdhë duhet t'japë i realitate për të nëra.